تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، دي وربي الله تم شرفت سيكيم يوبليجيم تيم سويم كاتر شاشتيا شاشتيا بار دي dhe me dije është për qëllim njohja Allahut, njohja profetit të ti dhe njohja e fesë islame me argumente. Çështja e dytë që kemi për obligim është të punuarit me asaj dituri. Çështja e tretë, thirrja për tek Allahun dhe fenë e ti. Çështja e katërt, durimi në këtë rrugë gjatë vështirësive. Argumenti për këto katër çështje të lartë përmendura është fjale Allahut, wal asr, inna l'insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bil sabr. Pasha kohën, thot Allahu i lartësuar, pasha kohën, nuk ka dyshim se njeri është në një humbje të qartë të sigurt, me priashtim të atyre që besuan dhe bën vepra të mira, dhe porositën njërin tjetrin ti përmbahen të vërtetës, dhe që këshiluan njërin tjetrin të jenë të durueshëm. Imam Shafiu Rahimahullah ka thënë, si kur Allahu të mos kishtë zbritur të krijesat e ti argument tjetër përveç kësaj sure, ajo du ishte mjaftuar atyre. Dhe thot Imam el Bukhari, dituria është para fjalës dhe veprës, dhe argumenti për këtë është fjale Allahut, fa'lam ennehu la ilaha illa Allah, was taghfir li dhambik. Dije se nuk ka ata dhuruar me të drejt, përveç Allahut, e kërko falje për gjinahun tëndë. O robër të Allahut, feja islame, është feja argumenteve dhe fakteve, është feja pasimit, të shpalljes hynore, nuk është fej fanatizmi dhe pasimin të epqeve dhe endjeve dhe traditave. Dija për Allahun, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe për fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, është obligim për çdo musliman dhe muslimane. Dije që buron nga libri Allahut dhe sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me kuptim të salafu salih, por nuk mjafton dija pa vepra, sepse në realitet vepra është fryti i dijes. Se ai i cili vepron pa dije u përngjan të krishterëve, kurse ai i cili ka dije por nuk vepron u përngjan shifutëve. Ne si musliman e kemi obligim në çdo recat ta lexojmë suratul Fatiha, dhe në të thot Allahu i lartësuar, ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, jo në të atyre që kundër vete tërhoqën hidhërimin, e as në të atyre që humbën vetën. Allahu i ka quajtur ata
të cilat veprojnë pa dije, të humbur, të devijuar, kurse ata që kanë dije dhe nuk veprojnë, e kanë shkaktuar hidhërimin e Allahut mbi tyre. Prandaj duhet të kemi kujdes, të mos bëhemi prej tyre, ose si ata. Thot djetari math, Sheikh Salih el-Fauzani hafidhahullah, dija pa vepra është sikur se një pemë pa fryte, nuk ka dobi në të, sepse dija është zbritur për të punuar me të, mbaroj fjale e shekut. Por o ju robër të Allahut, nuk mjafton që njeri u me mësu dhe me punu për vete, por pa tjetër duhet të fras për tek Allahu që kështu të jeti dobishëm për veten e ti dhe për të tjerit. Sepse dija është amanet, thot Allahu i lartësuar, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab la tubayyinunahu linnas wa la taktumuna. Dhe kur Allahu mori besën nga ata që apo dhën librin që të asqaroni njerëzve e të mos e fshehni. Dhe thot Allahu i lartësuar, ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal maw'idati al hasana wa jadilhum billati hi ahsan. Thirr në rrugën e Zotin tënd me urtësi e këshill të mirë dhe polemizo me ata në mënyrë më të mirë. Por kjo thirrje e patjetërson faktin se ai i cili thret duhet me pas dije për këtë fe, se Allahu subhanahu wa taala thot: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana min al-mushrikin." Thuaj o Muhammed, kjo është rruga ime, e vënë në fakte të qarta, e që unë e thras të Allahun, unë dhe ai që më pason mua, larkë të meta vosh Allahu, e unë nuk jam, nga i dhujtarët. Thot imam Uthejmini rahimahullah, thirja për tek Allahun, është detyrë e të dërguarve, dhe rruga e atyre që ndjekin në mënyrë më të përsosur, dhe shpërblimi për të është madhështor. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men da'a ila hudan kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu min ujurihim shay'an." Ai cili thret në udhëzim e ka shpërblimin edhe atyrve që pasojnë në këtë rrugë, pa tu mangësohet ose tu paksohet atyrve diçka. O ju robër të Allahut, është e njohur se ai i cili i thret njerëzit tek e vërteta dhe i urdhëron për të mirën dhe i ndalon nga e keqja, ky njeri do të ballafaqohet me vështirësi nga ana e njerëzve të prishur, sepse njerëzit duan ta t'i pasojnë epshet e tyre dhe haramet. Por thirrsi duan me bë sabër, se ai në këtë rrugë i ka pejgambert për shembulltyr. Thot Allahu i lartësuar: "Wa laqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna." Jan përgënjeshtruar të dërguarit para teje, duruan atë përgënjeshtrim dhe u torturuan përderisa u erdhi ndihma jonë. Dhe thot Allahu i lartësuar: "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin 'aduwan min al-mujrimin." Dhe kështu, ne secili pejgamber ia bëm ndonjë armik prej kriminalëve, prej obesimtarëve. Thot Imam Uthejmini rahimahullah. Shikoni fjalën e Allahut. Dëgjoni fjalën e Allahut. "Inna nahnu nazzalna 'alayka al-Qur'ana tanzila." Ne ta shpallëm ty Kur'anin pjes. Thot Imam Uthejmini rahimahullah: "Kana min al-muntadhir an yuqal fashkur ni'mata rabbik, lakinnahu 'azza wa jall qala fasbir li hukmi rabbik." Ishte pritshme, thot Imam Uthejmini rahimahullah, të thuhet: "Falinderoje Zotin tënd për dhuntin që të ka dhënë, për këtë shpallje që të ka dhënë." Por ai lartësuari Allahu Teala tha: "Andaj ti bëhu i durueshëm
deri në vendimin e Zotin tënd, vazhdonim a mu themin rahimahullah duke thënë, kjo përmban isharet, kjo përmban isharet, se secili që e zbaton Koranin, pa tjetër do të ballafaqohet me vështirësi dhe dëme, që duhet me bo sabër. Barakallahu li wa lakum, fil Koranil adhim, wa nefa'ni wa jaku bima fihi min el ajati wa dhikri l-hakim, akulu kauli hadha, wa staghfirullaha li wa lakum, wa lisairi l-muslimina min kulli dhembë, فاستغفروه واتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، دي ربي اللهت اللهت مشرفت سه është obligim për çdo musliman dhe muslimane ti mësoj tre çështje dhe të veprojmë ato. E para, Allahu është ai që na ka krijuar dhe na ka furnizuar dhe nuk na ka lënë kot. Por dërgoj tek ne të dërguar. Kush i bindet ati, të dërguarit Allahut, sallallahu aleyhi wasallam, do të hynë në gjennet. E kush e kundërshton pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, do të hynë në zjarr. Çështja e dytë, Allahu nuk është i kënaqur, që në adhurimin e ti bëjnë robërit, ti bëjnë robërit e ti shirkë, ti bëjnë ortakrinë adhurim. Çështja e tretë, kush i bindet të dërguarit dhe ka veçuar Allahun me adhurim, nuk i lejohet atit të doj dikë që kundërshton Allahun dhe të dërguarin e ti, qoftë edhe më i afërmi i të afërmve. Argumentet për këto tri çështje janë fjalët e Allahut subhanahu wa ta'ala: Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Thot Allahu i lartësuar, ne dërguam te ju të dërguar që dëshmon kundër jush, ashtu siç e patëm dërguar edhe te Fir'auni të dërguar. E Fir'auni e kundërshtoi të dërguarin, andaj ne i dham atij një dënim të rënd. Dhe thot Allahu i lartësuar: Wa inna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Dhe së vërtet xhamit janë veçantë për të adhuruar Allahun, e mos adhuroni në të askë tjetër me Allahun. Dhe thot Allahu i lartësuar: La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح من ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عن أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. نوجن بوبل شبسون اللهم dhe ditën e gjykimit e ta doja atë që kundërshton Allahun dhe të dërguarin e ti, edhe sikur dhjen ata prindërit e tyre, ose fëmijët e tyre, ose vlezërit e tyre, ose farefisi i tyre, ai e ka rënjosur në zemrat e tyre besimin, dhe i ka forcuar me shpirt prej ti, me dritë dhe udhëzim, dhe do t'i fus në xhennete, nën të cilat rjedhin lumej, në to do të jenë për gjithmon. Allahu është i kënaqur me ta, dhe ata janë të kënaqur me ta. Të tillët janë pale Allahut, ta dini pra, se pale Allahut janë të shpëtuarit, janë fitimtarët. Thumme i'lemu rahimakumullah, enna Allaha amarakum bi emrin, beda fihi bi nefsi,
وهو حق من حقوق نبيه صلى الله عليه وسلم. فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم ثبتنا على الحق حتى نلقاك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح حكام المسلمين، اللهم أصلح حكام المسلمين، اللهم أصلح حكام المسلمين. عباد الله، عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.